Kreu i Republikës Serbske në Bosnjë, Mirela Dodik, është përzier si zakonisht në dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke folur për asociacionin e komunave me shumit serbe. Aje ka quajtur kriminel ish ndërmjetësi ndërkombëtar në Bosnjë dhe Hercegovinë, dhe më vonë ish dërguesi special i BE-s për Kosovën, Wolfgang Petrich. Shkelja e marrëveshjes ndërkombëtare është vepër penale dhe kriminele si Petrich nuk duhet t'i japin mësim askujt. Për sa i përket asociacionit të komunave serbe, ajo është shoqja e qytetarëve, siç sugjeron Petrich. Sipas marrëveshjes së Brukselit, asociacioni duhet të reflektojë funksionalisht interesat e popullit serb në Kosovë, tha Dodik. Duke ju përgjigjur diplomatit të njohur, i cili tha se asociacioni duhet të ketë kompetenca ekzekutive dhe as të jetë një farë Republikë Serbse, me të cilën tha se ka përvojë të keqe. Më vjen keq që kujtimet e tij për Republikën Serbse nuk janë më traumatike se ato që ai përshkruan, sepse një ngacmues i tillë ndërkombëtar nuk meriton më mirë. Të sugjeroj se cili kam duhet t'i bindet Serbisë. Dhe rajoni i Ballkanit është një refleks i një menaxheri kolonial, që e sheh këtë rajon dhe qasjet e tij përmes asaj që bëri në Bosnjë-Hercegovinë si një përfaqësues i lartë, tha Dodik.